Ma kjo është një ndër arsyet. Pyet faturinën, a i ndezin kondicionerat Lidiana? Jo, në pas mundësi. Pyet. Po, ja ta pyes pak zotrin, mirëmëngjes. Të pyes pak, jemi live. Jemi live. E kemi edhe drejtorin e transportit në studio. Ndizë kondicionerat? Kondicionerin ndezur. Tre ditë. Jemi live dhe të duam të marrim një prononcim, lutem. A ankohen ndonjëherë nga i ftohti pasagjerët? Se ankohen për shkak nga i nxehti ose nga i ftohti, po them. Po tani kur ka fluks, ne duhemi që është e vështirë, ëh? Hapen? Jo. Kur ka fluks, kur ka fluks. Se nuk hapen, çfarë do të thonë? Ata e dinë. Ja, funksioner. Ja, tani hapen xherën për shkak në pjesën e fundit. Po ta shikoj. Ja, sepse ankohet. Po ankohet një ditë tjetër. Po ka kondicion mos gënje. Të ndodh shpesh për shembull që atë udhtosh me linjën e kombinatit? Po më po ka. Ka rafi. Kur nuk ndizë kondicionerit? Nuk thonë një. Po. Iko tash shikoj punën tash. E, mos i hapni kur vin këta. Lediana na e thuaj ti, a është kondicionerin ndezur? Po pra, Lediana, me zotrin, se për sa kohë që e ka ankesën, thuaj ta, na japi opinionin e ti, sinqert. Po, na i thuaj zotri të gjithë opinionin, me qësemi live ta dëgjojmë se kemi dhe drejtorin e urbanëve në studio. Nuk kam që ti të rjo. I ke thënë edhe herë të tjera, për shumë që ta ndezin kondicionerit? Shkurtim ishtë vetëm këtë përgjigje dhe po largohet. Nuk i ndezin. Jo, them ju e kanë i thënë dhe herë të tjera që ju lutem ndizni kondicionerit? Ja, keni kërkuar faturinës? Apo keni marrë po të jetë përgjigje? Po, atë përgjigje keni marrë. Po, atë përgjigje keni marrë. Lediana, është kondicioneri ndezur se ti e brenda aty në autobuz, e dallon edhe vetë? Është më... Po, në fakt, e dalloj pak në që është ndezur, po... Ta pyes edhe qytetarë, kishtë se ata autojnë më shpesh edhe e tisë e situatat të tri. Ju e përdojnë shpesh një një kombinat? E freskët në... Indezin kondicionerë të cjerë situata? Jo, nuk indezin? Kara si shopë, unë vëtoj rralë, janë nga në rogjë, nga të rokat të neto. I thoni faturinës që të ndezi? I thoni faturinës që të ndezi kondicionerët? Po më si kam thonë gjithë, pra se rralë vithë është. Rralë. Edhe në ato herët që keni udhëtuar, si ja keni dalë, do më thënë? Jo, pra më të shkja. Lidjana janë dritarë në hamë, por se fëtë kosta. Nësë qytetarë të dhe kure kanë mundësin për të ankuar, në njëherë nuk duan të ankohen. Zotëria e kishtë mundësin se mikrofonin aty e kishtë pozu me faturinën.